Suria e Tahrim Medinase Me emrin e Allahut Të gjithë më shirë shmit, Më shirë plotit O profet Përse janë dalon vetës Ate që Allahut të lejoj duke kërkuar të përmbushësh Kërkesat e grave të tua Allahu është falës E më shirë plotë Allahu e ka caktuar zgjidhjen për betimet që bëni. Allahu është kujdestari juaj, a i është i gjithë dituri, i urti. Kur profeti i tregoj një sekret njërës prej grave dë veta, a jo e përhapja të. Allahu ja bëri të ditur këtë të dërguarit të ti, i cili i tregoj asaj vetëm për një pjesë të lajmit, duke mos i thënë gjë për pjesën tjetër. Kur a i tha saj se qëfar kishtë ndodhur me lajmin, a jo i tha, e kushtë ta tregoj ty këta? A i tha, ma tregoj i gjithë dituri, njohësi të fshekhtave. Pëndohunit e kalahu, sepse zemra tua ja kanë gabuar, por nëse bashkve proni kunder ti, Ta dini se Allahu është mbrojtës i ti, edhe Gjibrili e besimtarët e ndersh. Të gjithë me lekët e ndihmojnë atë. Nëse a i ju divorcon, është zoti i ti që kujdeset, ti dhuroj ti si zvëndësim gra edhe më të mira se ju, muslimane, besimtare, të bindura, që pëndohen të zoti, adhuruese, muhajgjire, që kanë qenë të martuara ose virgjëresha. O ju që keni besuar, ruajeni e vetën dhe familjen tua i prej zjarit, lënda djekse e të cilit janë njerëzit dhe gurët. Ata e mbikqyrin angjej të rept e të ashpër, që nuk e kundrështojnë Allahun për asgjë që a i urdhron. Ata zbatojnë gjithë shka për të cilin urdhrohen. O ju që muhuot, sot mosu shfajsonin, ju do të shpërbleni vetëm për atë që keni bërë. O ju që keni besuar, drejtohu një të kalahu me pendim të sinqertë. Kështu shpresohet që zoti juaj t'ju ambulloj të kjiet e t'ju vendos në kopshte në për të cilat rjedhin lumenj. atë ditë, kur Allahu nuk ka për ti turpëruar pe i kamberin e asa ta që besuan bashkë me të. Drita e tyre do të ndriqoj para edhe në të djath të tyre ata do të thonë. Zoti yn, forcoj e dritën tonë dhe në imbuloj gjunahet tona. Vërtet, ti je i plotë fuqishëm për gjithë shka. O ti i dërguar, luftoj jo besimtarët e hipokritët dhe që ndro ashpor kundër tyre. Vendi i tyre është gjehenemi, i cili është vendi mëj shumë të Atyre që mohojnë, Allahu u si shembuj gruan në nuhut dhe gruan e lutit. Ato ishin të martuara me dy nga robrit tanë të mirë, por i trahtuan ata. Për këtë arsye, bashkëshortët e tyre nuk do të mund të mbrojnë ato as pak tek Allahu. Atyre të dyjeve do të thuhet: Hyni të dyja në zjarr, së bashku me të tjerët që hyjnë atë ndërsa atyre që besojnë. Allahu u si shembul gruan e faraonit, e cila tha, Zoti im, më bëj një vënd të këti në gjenet, më shpëto prej faraonit dhe veprave të ti, më shpëto edhe prej popullit mizor. Edhe me e bija i mranit, e cila e ruajt i nderin e saj. Ne frymë brenda saj nga shpirti yrnë, Ajo besoj përtsisht fjalë e zotit saj dhe librat e ti dhe ishte nga të devotshmit.